Ndoshta sjell ngjyra të arta e freski ajri, por kjo kohë për shumë njerëz nuk është vetëm e bukur. Është periudhë kur humori i tyre u ndryshon, energjia nuk është e njëjtë si në verë, e kjo ndikon drejt për drejt në qetësinë emocionale të tyre. Sipas ekspertëve, mënyrat më të mira për të tejkaluar këtë gjendje emocionale është ecja në natyrë, ushqyerja e shëndetshme, komunikimi me njerëz të rinj, e profesionist të shëndetit mendor, e po ashtu edhe angazhimi me aktivitete të ndryshme sportive. Përveç kujdesit mendor, praktikimi i jogas dhe meditimit ndihmon trupin të shqirohet nga tensioni, stresi dhe nxit prodhimin e hormoneve të mirëqenies. Instruktorja e jogas, Melita Kabashi, thotë se trupi dhe mendja kanë nevojë për qetësi, e joga është një nga mënyrat si mund të arrijmë atë. Njëjtë sikur qysh viti ka 4 sinët, unë shpesher mendoj që edhe trupi jonë duhet të ketë po ashtu 4 sinët. Domethënë ka një periudhë ku lulëzon, ka një periudhë ku i qet frutet e sona, pastaj vjen një periudhë ku ti duhesh me i liru dhe duhesh me një mënyrë me hibernu. Edhe shpesher na nuk e bojmë këto, sidomos në ditën e sotshit ku na jemi non-stop 24 orë konstant tu punu, si verë, si dimër, domethënë nuk e kemi një lloj ndryshimi mes asaj dhe shpeshherë kemi një ndjenjë që gjatë gjithë kohës jena, që thonë anglisht on the go, gjatë gjithë kohës jena në këtë aspektin e fight or flight, çdo në luftim edhe çdo herë në stres. Edhe faktikisht ajo ka ndikim tepër negativ në trupin ton, ka ndikim tepër negativ në mendjen ton, duke marrë parasysh që ti nuk i jep kohë që luftimit edhe ikjes me u qetësu. Është e natyrshme që dhe është pjesë e trupit ton, domethënë çaj sistemi mirë, po një pjesë e madhe jonja gjatë gjithë kohës jemi në çat periudhë. Ajo tregon disa nga teknikat që ju japin fokus vetës dhe tejkalimit të situatave të ndryshme dhe qetësinë emocionale. Është sidomos edhe më e rëndësishme të fokusohemi për brenda vetës tonë, për shkak që gjatë vjeshtës na shohim që edhe fillojnë gripat më shumë me ardhur, domethënë kemi viruset ndryshme më shumë, edhe për çato është me rëndësi, domethënë ti kushtohemi më shumë vetës tonë, sikur në aspektin e lëvizjeve të ndryshme, sikur edhe në aspektin e inkorporimeve të për shembull meditimit, ku ka për qëllim qetësimin, domethënë edhe të mendjes, po njëjtën kohë edhe trupit ton. Arsyeja pse e ceki këtë është sepse sistemi limfatik brenda trupit ton është ai i cili i lufton gjitha viruset. Edhe sistemi limfatik faktikisht lëviz përmes frymarrjes edhe përmes lëvizjeve trupore të ndryshme që i bojmë. Andaj në këtë periudhë është shumë e rëndësishme që na të bëjmë lëvizje të ndryshme, po gjatë njëjtës kohë gjithashtu është që i kemi disa pika të ndryshme brenda sistemit limfatik, të cilat e ndihmojnë trupin me u rigjeneru. Për brenda trupit tonë janë 6 pika të ndryshme ku grumbullohen, domethënë të gjitha faktikisht në anglisht i quhen lymph clusters, dhe janë clusters për di fjalën shqip cluster, si me thonë nyje të gjandrave. Edhe gjandrat, çato gjandrat janë në 6 pikë të ndryshme. Pika e parë është përfundi kësaj klavikules që e kemi këtu. Edhe nëse vetëm e fërkojmë për 10 herë, edhe lehtësisht e shtypim për 10 herë në të dy anë, atëherë automatikisht e aktivizojmë pjesën e sistemit limfatik aty. Prej aty të vazhdojmë te pjesa përfundi nofullës, domethënë 10 herë e shtypim atë pjesë, edhe 10 herë pastaj i mshojmë. Njëjtën sen shkojmë te kjo pjesa ku natyrisht e dim që ka shumë gjandra gjithashtu, 10 herë e fërkojmë këtë pjesë, 10 herë e shtypim. Njëjtën sen duhet me bëhet në anën tjetër, pastaj shkojmë te pjesa e prekërthizës edhe pjesës sipër, 10 herë e lëmojmë, edhe 10 herë e shtypim. Pastaj është kjo pjesa e gjandrave ku kemi 10 herë shtypim, 10 herë e lëmojmë, edhe e fundit është pjesa përfuni i gjojve, ku 10 herë
e lëmojmë edhe 10 herë, apo e fërkojmë edhe 10 herë e shtypim. Instruktora shton se periudha e vjeshtës është kur numri pjesëmarrësve në yoga rritet dhe njerëzit I kushtojnë më shumë rëndësi vetës. Kur vjen koha e vjeshtës, natyrisht që numri rritet pak më shumë, për shkak që vera është ajo që njerëzit kanë edhe obligime të tjera, ajo shkojnë në përpushime të ndryshme dhe vjeshtës pastaj I rikthehen vetës pak më shumë, edhe numri gjithsesi rritet edhe është më I lartë, edhe në studio, edhe interesimi është më I madh edhe tek njerëzit. Mirë po, gjatë gjithë kohës unë them që yoga ka për qëllim, domethënë, edhe qatë lidhja mes trupit edhe trunit, diçka që sidomos në ditën e sodit na mungon shumë, ne si popull të marrë parasysh edhe unë më përpara vetë si person kom qenë që pavarësisht dhimbjes, pavarësisht krejt asojnë atje ke shty vetën edhe ke shku ku nuk jom dalë me dëgju atë se çfarë vërtet trupi jam po m'flet. Nëse e mendojmë përpara që ka qenë, korrja më e madhe ka ndodhur në korrekt gusht, pastaj kur ka ardhur shtatori tetori, veç kanë fillu njerëzit me ngadalsu tempon e jetës. Na nuk e kemi që ato, komplet na ka ndru. Na gjatë gjithë vitit jena të e shty vetën. Kështu që është me rëndësi, domethënë edhe na me kuptu që është okej në kohën e vjeshtës me u ngadalsu ka pak. Yoga, unë mendoj që në çdo sezon yoga është e nevojshme edhe të ndihmon, po sidomos në sezonin e vjeshtës, po them kur ne fillojmë domethënë edhe të kthehemi pak më shumë nga vetja jonë, edhe shpeshherë atë çfarë na del nga brendia jonë, jo çdo herë na pëlqen, andaj përmes jogës, përmes meditimit, përmes lëvizje të ndryshmeve, mundohemi na me I liru komplet që ato ndoshta emocione që tu kanë blloku për brenda indeve, për brenda muskujve tu, po njëjtën kohë ty të ndihmon që me lidh apo thjesht me I dëgju shpeshherë dhe mendimet që na vijnë gjatë kësaj kohe përmes meditimit, ku unë shpeshherë them mendimet të cilat I ki, që ato mendime pastaj kalojnë në emocionet pastaj kalojnë në veprime, edhe veprimet janë që ato në fakt që ty ta bojnë jetën përpara. Sipas psikologut Ilir Havolli, në periudhën e vjeshtës, shtohet kërkesa për këshillime psikologjike, me ankesat se ndjehen të lodhur, të pamotivuar e të trishtuar. Vjeshta është një periudhë tranzicioni ku ditët shkurtohen. Ka më pak rrezë dielli, ndryshon rutina dhe trupi fillon të reagon ndaj tyre ndryshimeve. Ulja e ekspozimit ndaj dritës ndikon në prodhimin e serotoninës dhe melatoninës, hormone këto që lidhen me humorin dhe gjumin. Për këtë arsye, shumë njerëz mund të ndjejnë lodhje, mund të ndjejnë mungesë motivimi, mund të ndjejnë ndjenja trishtimi e tjera. Zakonisht gjatë vjeshtës vret një rritje kërkesa për këshillime psikologjike. Njerëzit shpesh raportojnë lodhje, ankth, ndjenja boshllëku ose humbje të interesit për aktivitete që dikur u sillin kënaqësi. Kjo tregon se gjithnjë më shumë njerëzit po ndërgjegjësohen për rëndësinë e shëndetit mendor dhe kjo është një shenjë pozitive. Havolli tregon se ushqimi I mirë, aktivitetet fizike, bëjnë që të jemi më mirë me veten, por nëse simptomat e depresionit, e stresit dhe dëshpërimit janë të theksuara dhe nuk tejkalohen me javë, atëherë duhet kërkuar ndihmë nga psikologu. Me së shumti në këtë periudhë na ndihmon vetdia emocionale, sepse duhet kuptojmë se ndjenjat tona nuk janë dobësi, por janë sinjale. Edhe kontaktet njerëzore janë shumë të rëndësishme. Një bisedë me dikë të afërt apo me ndonjë psikolog mund të ndihmojë në parandalimin e përkeqësimit të gjendjes emocionale. Menaxhimi kërkon disa hapa të thjeshtë por të qëndrueshëm. Duhet të ruajmë rutinën e përditshme dhe aktivitetin fizik, duhet të qëndrojmë më shumë në dritë natyrale, sidomos në mëngjes, duhet të ushqemi shëndetshëm dhe të shmangim izolimin social, duhet të gjejmë kohë për aktivitete që na japin kënaqësi emocionale. Mirëpo, nëse simptomat të zgjasin më shumë se disa javë, atëherë është e rëndësishme që të kërkohet ndihmë profesionale. Shkencëtarët thonë se një formë ushtrimesh e në veçanti ato të jogas mund të ndihmojnë disponimin e olt, ankthin dhe reduktimin e stresit, duke mposhtur depresionin në disa raste.